Andrew Grande nuk hezitoj të hidhej në veprim kur pa një aligator gigant që po shkonte drejt vajzës së tij 4-vjeçare në Florida. Kur e pash, e vetmja gjë për të cilën isha duke menduar ishte të merja bijën time nga rruga, u shpreh ai. Vajza ishte me vëllain e saj dhe kujdestaren duke peshkuar dhe duke kapur gafore. Kur babai vuri re aligatorin gati 12 këmb, duke u drejtuar drejt tyre, ai vrapoi jashtë, kapi vajzën e tij dhe mori kujdestaren dhe djalin brenda gardhit të shtëpisë së tyre. Babai thos se kaloi vajzën e tij pas gardhit të shtëpisë ndërkohë që aligatori po u afroi drejt këmbëve. Ndërkohë që babai hyri shpejt në gardhin e shtëpisë, aligatori u tërhoq dhe u kthye pas. Kjo zgjati për të paktën 20 ose 30 minuta. Familjarët thirrën punonjësit e kujdesit të kafshëve, ku e zhvendosën aligatorin në Gator Country.